mirë të ndëruar shikues, në këta hapësirë të intervistës do të ndalim pikërisht tek tensionet e krijuara ditën e sotme në Parlamentin e Kosovës. Detajet i diskutojmë me avokatin Tom Gashi. Të përshëndes, avokat, faleminderit për kohën. Faleminderit Martilda, faleminderit për ftesë. Duket se ka nisur me një lloj euforie, me një lloj trysnie punimet, po themi më një herë pas zgjedhjes së kryeministrit Kurti, pra qeverisë Kurti 2, ka patur përplasje her pas here mes tyre, po dita e sotme ka eskaluar në përplasje fizike. Konkretisht çfarë ka ndodhur? Duket se ish-krerët e UÇK-së kanë qenë molla e sherrit. Po duket se ne shqiptarët kur nuk dimë dhe kur nuk jemi në nivel që problemet t'i zgjidhim me kokë, me thru dhe me mendje të ftohur, dëshirojmë që t'i zgjidhim ato me grushta dhe me fyerje. Këtë rast kishmi fyerje ndaj ministres së punëve të jashtme, zonjës Donika Gërvalla, e cila u fyer rënd nga deputete Partisë Demokratike të Kosovës, me pretekstin se kinë ajo ka dhënë deklarata vite më parë, saksisht në vitin 2015, që ata i konsiderojnë deklaratat të papërshtatshme që ndërlidhen me punën e Gjykatës Speciale. Ajo edhe sot, zonja ministre Donika Gërvalla dhani ekspoze, deklaroi se këto gjëra faktikisht janë trillime, dhe ajo edhe në vitin 2015 ka kërkuar që të zbardhen vrasjet politike, ku ne e dim që pas luftës ka indicje se janë vrarë disa vjetra politikanë për krasë të presidentit historik Ibrahim Rugova dhe që të gjithë kanë qenë në LDP. Po, e qartë, me gjitha të, nëse rikthehemi pak në kohë, avokat, në raport me ligjin se i përket Gjykatës Speciale, në fakt, ne kemi diskutuar edhe më herët pikërisht në kohën kur tashmë ish krerët e UÇK-s dhe duhet i drejtoheshin organit pikërisht të Gjykatës Speciale në Hagë. Çfarë ka ndodhur dhe duket se ka dhe akuza dhe kundër akuza, se në vitin 2015, pra si kundër teksuat dhe ju, kanë qënë personat të levizjet vetë vendosit cilët kanë punuar në të kundërt të gjithë qytetarve të Kosovës, ashtë më tepër të ish krerëve të UÇK-s. Është krejtësisht e kundërta. Lëvizja vetëvendosje krye me zotin Albin Kurti, me kryetarin e lëvizjes vetëvendosje, ka qenë gjithmonë është dhe do tjetë kundër Gjykatës Speciale. Ata përveç që faktikisht bënë kampanjë që këtë gjykatë mos votohet, ata në ditën e votimit të Gjykatës Speciale, e cila u votua me trysni të jashtëzakonshme të ish presidentit zotit Thaçi, i cili faktikisht bënë të një agitacion se nëse nuk formohet Gjykata Speciale, do tjetë shumë e dëmshme për Kosovën si shtetë dhe do tjetë faktikisht e dëmshme për pjestarë të UÇK-së. Më në fund, pas tri dështimeve, arriti që me presion zoti Thaçi, deputete PDK-së dhe të LDK-së të votojë Gjykatën Speciale dhe për mos lënë kurfar më dyshje, të gjithë deputetët e lëvizjes vetëvendosje e lëshuar para prakisht sallën e Kuvendit Republikës Kosovës që të di dhe që mos lejohet eventualisht kur farë kishë përdorimi në emër të tyre. Zoti Albin Kurti ka qenë kundër Gjykatës Speciale, a i ka kërkuar faktikisht që asë një ushtari UÇK-së të mos dërgohet atje, mos dërgohet në Hollandë, ne mos nxjerrim një ligj kundër vetë vetës, kundër kombit tonë shqiptarë, me qenë se u involvua me ligjin për Gjykatën Speciale edhe Shqipëria, ishin pretendime që në fshatin gurë të matit të Shqipërisë kinë se ka ndodhur trafikimi organeve njerëzore, gjë që asnjëherë nuk ka ndodhur dhe nuk është vërtetuar, dhe ishin ato trillime të trishtueshme të senatorit zviceran Dick Marti, i cili arriti që dokumentin e tij ta paraqesë te Këshilli i Evropës, gjë që ky dokument pastaj u hetua për më tepër se 3 vite e gjysmë, dhe kemi raportin e prokurorit faktikisht amerikan Clint Williamson që e demantoi raportin e Dick Martit. Për çudi, asnjëherë asnjë pjesëtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës, asnjë udhëheqës i Kosovës, por duket as i Shqipërisë, asnjëherë nuk e vizituan familjen Katuçi, edhe pse ngjarja ishte e rënd tepër për ta dhe ndodhi para 16 viteve, dhe faktikisht zoti Thaçi ishte ai i cili me presionet të tij e formoi, arriti ta formonte Gjykatën Speciale dhe tash u kthy bumerang, ai faktikisht ai së bashku me një pjesë të udhëheqësve të UÇK-s gjendet i paraburgosur për akuza që ne besojmë që nuk mund vërtetohen kur, mirë po mandati Gjykatës Speciale ju dha krejtësisht tjetër,
në nenin një shtetë të hetimi pretendimeve të dikmartit për trafikim të organeve njerëzore, por kemi nene të tjera të këti ligji me cilat faktikisht është ngritur akt akuza kundër Thaçit dhe të tjerve dhe janë nene 12 deri neni 16 i ligjit për Gjykatën Speciale që fatkesisht e votuan 82 deputet në gusht të vitit 2015 dhe për shkak të këtyre neneve të këti ligji zoti Thaçi është në paraburgim në Hagë. Po, e qartë, mirë, teksa bëjmë pikërisht këtë pasqyrim. Avokatë, ndalemi pikërisht të fenomenit ditës së sotme dhe duke patur pra gjithë kronologjinë e situatës e ngjarjes se si ka vijuar më pas në raport me krijimin e Gjykatës Speciale të Hagës. Ajo çfarë bie në sy është pikërisht se Donika Gërvalla është quajtur në far kuptimi tradhtarja e vendit dhe të paktën kështu është quajtur nga PDK-ja, një akuzë sa shumë rënd në fakt në këtë situatë ku ende do duhej që fokusi kryesor të ishte edhe tek pandemia. Ajo u çoi dhe u ofendua me fjalë më të rënda nga deputeti i PDK-s, u ofendua së paku nga 5 burra të PDK-s, të cilët ju vërsulën një gruaje dhe kjo gjë nuk është fare normale dhe nuk do duhet të ndodhte askund. Mirpo Donika Gërvalla i dha sqarimet edhe tani, ajo deklaroi se deklaratat e sajt vitit 2015 mbesin ende në fuqi, ajo e respekton vendimin e gjykatë, vendimin e Kuvendit Kosovës për formimin e Gjykatës Speciale dhe ka kërkuar atëherë, kërkon edhe tani që të zbulojnë të gjitha krimet, por jo që e ka akuzuar UÇK-n, jo që ka akuzuar pjesëtar të UÇK-s apo vesë të UÇK-s, jo që ka përkrahur Gjykatën Speciale në dëm të pjesëtarëve të UÇK-s, por ju thatë traç atë të vërtetën se PDK-ja dhe LDK-ja formuan Gjykatën Speciale kur ajo nuk ishte as antare e thjesht e Kuvendit Republikës Kosovës, sepse me 2015 Donika Gërvalla ka qenë vetëm pjesëtare, ka qenë faktikisht antare e LDK-s, por jo që ka qenë deputete e lema ministre e qeverisë kohën e atërshme. Do thotë, një mbledh i atyre të cilë tani po i korin atë që kanë mbjellur vetë, po i dërgojnë faktikisht ushtarë të UÇK-s në Hagë, këta janë PDK-ja dhe LDK-ja që kanë votu këtë ligjë dhe po i vërsulen një gruaje e cila faktikisht nuk ka kur farë gati në formimin e Gjykatës Speciale, por thjesht deklaratat e saj të cilat ajo i përsëriti, se është për zbardhjen e krimeve, se Gjykatës Speciale formun ata para 5 viteve, ishte se kjo Gjykatë Speciale është e dëmshme, këta faktikisht e mrojnë atë me lloj-lloj epitetesh të cilat nuk ekzistojnë, por duket që ende nuk janë shëruar këta deputete PDK-s dhe LDK-s për shkak të humbjes katastrofale që e psuan më 14 shkurt të këti viti, kur lëvizja vetëvendosje së bashku me listën e Vjosa Osmanit që u bën bashk, dhe pjesë e listës së Vjosa Osmanit është edhe zonja Donika Gërvalla, thjesht ata nuk po mund të rehabilitohen nga humja katastrofale që e psuan muaj më parë. Ndalemi pak avokat në një tjetër moment. Ish-krerët e UÇK-së kanë kërkuar në fakt në Gjykatën Speciale të Hagës që të gjykohen në liri. Si rrjedhoi të duhet një garanci, cila është procedura juridike që ndiqet në tilla raste kur ka një kërkesë të tillë? Matilda, për t'i njoftu ata që na shohin, shikues të juaj, ishte vetëm një mendim i ndarë i njërit prej tre gjyqtarëve i cili refuzoi edhe këtë radhë kërkesën e Hashim Thaçit dhe të tjerëve për t'u mbrojtur në liri apo për t'u zavendësuar masa e paraburgimit apo arrestit pa afat si quhet në Shqipëri me masën e paraburgimit apo me masën e arrestit shtëpiak. Dhe me qenë se gjyqtari gjerman dha një mendim juridik të ndryshëm, por i bazuar me legj, a i thasë që se do të kishte garancione të shteteve të treta, që i bije se nuk mund të ketë garancione nga qeveria Albin Kurtit, si Kosovë, me qenë se gjithë pjesëtarët që kësë kanë shtetësinë e Kosovës, janë faktikisht qytetarët Republikës tonë, dhe Kosova nuk mund të bëj garancione të tjera, të tila. Pastaj është Holanda e cila nuk mund pashtu të bëj garancione të tila, me qenë se gjykimet bëhen atje, dhe një shtet i tretë quhet se cili shtet që është miki Kosovës, që ka pranun pavarësinë e Kosovës dhe që e pranon punën e Gjykatës Speciale. A mund tjetë kjo Shqipëria? Formalisht po, faktikisht jo, me qenë se në bazë të akt akuzës së zotit Thaçi, që është ngritur dhe është konfirmuar në Gjykatën Speciale, aludimet janë se vepra tepër të rëna penale, krimet të luftës dhe krimet të kundër njerëzimit, kanë filluar në Kosovë dhe kanë përmunduar në një territor tjetër si që thuhet, por është në Shqipëri. Përmendet Sahani, përmendet Burreli dhe përmendet vend Kuksi dhe përmendet edhe vendet të tjera në akt akuzën e cila është
pjesërisht publike dhe secili mund ta lexoj. Po, pra, Shqipria... gjithsesi ka dalë edhe një tjetër shtet i cili dukej se mund të ishte garant, megjithatë është hedhur poshtë nga kreu i saj, ka qenë Kroacia pikërisht. Jo, absolutisht këto ishin faktikisht manipulime të opinionit të Kosovës, se kinse Kroacia, Austria shkuan aq larg saqë thanë edhe Izraeli ka garantuar për lirimin e zotit Thaçi dhe të tjerëve, mirë po ato demantuan brenda pak ditësh se nuk ka pas as indicje që një shtet i tillë mund të garantoj. Ne kjo situatë është e parapapshme me ligjin me cilin punon Gjykata Speciale dhe fillimisht besoj që është shumë interesi i shikuesve të juaj ta dinë që qeveria Kurti, presidenti Avjosa Osmani nuk mund të japin garancione të tilla sepse formalisht Gjykata Speciale është gjykatë e Kosovës dhe do të binte ndërhyrje e vrasht në punën e një gjykate, në pavarësinë e kësaj gjykate dhe do të ishte faktikisht bumerang kundër zotit Thaçi, kundër Kadri Veselit, Jakub Krasniqit, Recep Selimit, Pjetër Shales dhe të tjerëve që janë në qendrën e paraburgimit në Hagë. Por, nëse eventualisht gjykata speciale e do të kërkon të garancione të saktuara nga qeveria jonë, nga qeveria Kurti, apo nga cili do institucioni Kosovës, me siguri që ato, do të ato garancione do t'jepen, por tani për tani nuk mund të bëhen sepse është ndërhyrje në gjykatë. Këto shtete që janë përmendur mund t'jenë thjesht dëshirë e personave të caktuar për ta bërë për thjesht për publicitet të vetin, këta janë i pjesët nesërme në demantuan edhe vetë vetën dhe u demantuan edhe nga Kroacia, edhe nga Austria, Izraeli ishte një çështje që nuk ishte faktikisht në lojë për e thanë këta. Mirë po, duhet ta dim që se cilin 2 muaj, do thotë 2 muaj prej datës fundit, data e fundit që ky vendim mbeti në fuqi dhe të gjithë mbeten në paraburgim, është data... Po, me sa duket kemi një shkëputje për shkak të internetit, shpresoj... Po, ju dëgjoj, tani ju dëgjoj, avokat. Dhe ideja e gjyqtarit që dha një mendim juridik, thjesht veçantë, ishte që nëse shtetet e treta bëjnë garancione të tilla që i bie paraburgimi mund të ndryshohet me një arrest shtëpiak, ku do të bëhet e pamundur që ata të kontaktojnë me dëshmitar, edhe ata që dijen, edhe ata që nuk dijen, pastaj do të ishte monitorimi elektronik që mos përdorin ata faktikisht të pajisje të tjera për të kontaktuar dëshmitar, por kjo ishte ideja juridike gjyqtarit që pastaj secili e shtjelloi në formën e vet. A është e mundshme që të kemi garancione të tilla të shteteve të treta? Po. Mirpo edhe në vendimin e gjyqtarit u tha se kjo nuk do të jetë vendimtare, vetëm është një mendim i tij që mund të involvojë edhe shtetet e tjera në luftën juridike për lirimin e tyre sa më shpejt dhe për mbrojtjen liri apo me masa alternative siç është arresti shtëpiak dhe të tjera. Megjithatë, situata e krijuar ditën e sotme në parlament, ku kryefjalë ka qenë pikërisht të gjithë çfarë ndodh me gjykatën speciale dhe me ish-krerët e UÇK-së, do të interferojë në vazhdimësi sipas jush në uljen për dialog mes Kosovës dhe Serbisë, të paktën palët brenda Kosovës do të jenë në front line për gjatë gjithë kohës në raport me mos arritjet e dakordësisë. E qartë, seansa e kuvendit u ndërprej për një periudhë kohore dhe incidentet ndodhen faktikisht gjatë asaj pauze që ishte prej 15 minutash dhe pastaj seansa filloi me vazhdimin e punës të themi kushtimisht normale, mirë po opozita nuk u kthye fare në seansën e sotme. Ne e dim që na presin është obligim ndërkombëtar, por nuk do të duaj asnjëherë që t'jemi të ngutemi tepër, që do të ketë bisedime me Serbinë, por këtë radhë me qeverinë Kurti, do të ketë bisedime vetëm në mes të dy shteteve pavarura, dhe jo si që përmendej dire me tani se po bisedon Prishtina me Beogradin, që i bie një autonomi me shtetin AM. Kjo nuk do të ndodhë madhe, pse fatkesisht ka ndodhur për 10 vite, ne nuk jemi pranuar, nuk jemi konsideruar si shtetet barabarta në negociata me Serbinë. Është çështje tjetër që Bashkimi Evropian fatkesisht ende Kosovën nuk e pranon si shtet në tërsi, me qenë se 5 shtete nuk e kanë pranuar pavarësinë e Kosovës, do thotë Bashkimi Evropian si institucion i veçantë, si nuk ka thjesht një mendim të qartë për Kosovën. Mirë po, Albin Kurti është deklaruar se bisedat mund të jetë të barabarta dhe në asnjë mënyrë ndryshe. Tani është duke u formuar faktikisht një ekip i veçantë dhe zëvendës kryeministri i Kosovës është zoti Besnik Bislimi, cili është i autorizuar që të jetë në çështje, do thotë kryesore për bisedime, mirë po Albin Kurti do t'ju pri. Do thotë bisedat barabarta po, bisedat të nënshtrueshme siç ishin për 10 vite jo.
dhe Kosova do të jetë në fokus faktikisht Bashkimit Evropian, të cilë dëshirojnë të gjejnë një zgjidhje për të arritur një pas mes dy shteteve, mirë po ato ideja të çmendura për ndryshim të kufive, apo për korrigjim të kufive, thjesht duket që ju ka kaluar koha edhe në muhabete private. Tom Gashi, faleminderit për kohën dhe gjithë çfarë kemi analizuar së bashku. Faleminderit të ftesë.